ta prish instalimin që do të kompjuterin ditën e kushërim ndesh në çeshme. Po. Ka unë dia dhe rrym. Hesh ke rrymë ne kësan rregull burr. Po, vetë po komencer me pa kimi. Po. Kur mon fies në kamera, leje që s'po kam unë rrym, po do të shihë se çka ka bërë. Po, ja, ja, ja. Po. Çavon. Dhe ke o bre shqiptari kryte trasho burr e kam li kasë të vënë të madhe me dy kaseta, ta vishë të qeli që ka po Gjermani. Qeli drejtë që të hongë dhe qeli, ma kur, i s'ka mujtë mjeron fije. Kjerin, lërgazi, të tha që në ma hukën. U burë dhe është lejë se kom po sërvesa e jasë i diska peni. Ku ishti një hëngërdeje që që aty në kamirë parkin. A shë që s'pas ka po operaci ty? Pra i zëti në rjubohat që aty ja kishë luaj.